Tashim duhet ju lë, do t'i bëjt fala edhe nga ju, gjithë edhe nga Flamuri që s'është këtu, po e di që Flamuri e do shumë futbolin, nuk do sa fetë gjizin për futbolin e do, do i bëjt fala ekipit kombëtarës, do shkoj sot atje, edhe uroj shumë që ta shfrytëzojmë këtë periudhë. Unë kam mundësin të them, juve e di që do ikni pa lejen e Saliut, se thoni dot. Se a bindur që shumë nga ju kam bileta dhe po thonë, shabu në ma këtu të ashtë, se ne e dim që s'përgjohemi, po shqyqy që në asiguroj kë. Kështu që të marim shëmbull nga ekipi kombëtar, ta bëjmë të reform kombëtarisht, s'ka problem. Edhe në qovë se doni që të bëni rol në Zvicrës, kur ne bëjmë rol në Shqipërisë, do bëjmë shmos, do e gjejmë një vla, ptej një vla ndej, edhe ta regulojmë lojen që të dalim me fitoret për bashkët. Ma besoni këtë gjë, se po nuk e besuat, nuk është puna se është më keqë për ju, se unë nuk është se du t'ju shofë bine më mirë, që t'jemi të qartë, po është më keqë për vëndin se të umbasim, do të umbasim, o erdhe ti, shko në negocio, mos rikë të shi. Rinë në negociatë, o erdhe, se këshu e ke marë porosin, të negociojmë vazhdimisht. Ju lutëm shumë, se mi le negociatorët pa punë të të pritë ty, por shko në negocio. Na, i këtën të tyre dhe shpisë. Edhe ti pretë nga Berlini urdër, mirë. Atere, shumë falim dhejtë, unë po i ki për në Francë, këta për Berlinë. Mirë pafshë.